Zëvendës presidente e Bullgarisë, Iliana Jotova, është pritur në Shishtavec nga 10 banorë të kësaj zone me këngë dhe valle gorane. Një zonë e banuar nga minoritarë, të cilët pretendohen si nga Maqedonia ashtu dhe nga Bullgaria, por zëvendës presidente e Bullgare ishte shumë e qartë në mesazhin e saj. Ndihem shumë mirë që po dëgjoj një dialekt të gjuhës bullgare që flitet, po shikoj të rinjtë entuziazmuar që kanë ruetur gjuhën, kulturën dhe veshjen e tyre. Të vazhdojmë të punojmë, të mësohet gjuha bullgare në shkolla. Më herët zëvendës presidentja ishte në Bashkinë e Kuksit, një institucion i cili në bazë të ligjit të ri është përgjegjës për përdorimin e gjuhës së minoriteteve. Edhe këtu mesazhi i saj ishte i qartë. Ne na interesojnë 9 fshatrat e Gorës, ku jetojnë goranët. Në këto fshatra jetojnë shtetas shqiptar, por ata kanë rrënë bullgare dhe ne jemi me shpresën që do të ruajnë traditat, zakonet dhe gjuhën anëtare, dhe për këtë kemi shpresë në bashkëpunimin me pushtetin vendor. Parlamenti shqiptar miratoi pak javë më parë ligjin e minoriteteve, në të cilin përkundër kundërshtimit edhe të historianëve, u përcaktua njohja një minoriteti bullgar në Shqipëri për personat që më parë pretendoheshin se ishin me origjinë maqedonase.